Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Erz. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Erz. Mirëmëngjes Kek. Mirëmëngjes Erz. Unë gjithmonë kam pas problem pozitën yoga se më dhomin çto nyjet. Do të thon zogu i komës. Do të thon akona e kam pas i ka edhe mënyra të tjera të ushtrimit ose të meditimit, do të thon jo vetë ulun kam kryq, as kjo është duhet gjithësysh mu mjeshtrus kjo. Jo, pa tjetër, ki mënyra të ndryshme, po preferohet fillim poza a par me qenë këm kryq, drejt, mund është edhe në dygjojt, mund është edhe në karikë, në varët, asë njëherë yoga nuk ta kufizon që ti duesh gjithësyshën gjithë pjesë. Ti jep liri me njofë trupin edhe mandej shkë dherin kufit e trupit tonë me vepru, me qeni lirë, mësë mi shty vetën ma shumë sa që trupit e banë. Na shpesh kemi full për yoga, shumë shpesh, ndoshta kemi full emision mëngjesit, ke ka veç se edhe ka praktiku, për mu është hera e parë. Unë si fillestore, që është dëna me vepru, cilat jenë hapat e parë që përnime mësë me sforcu vetën? Gjithmonë shtyhet qëndrimi i drejt, si fillem, primarjet e leta, thela, tu e hapë zemrën, me qëndrimin e drejt, kratë i lirojmë prej veshve, pa jo presion, do këtë si dikush me ta ngrej krytë prej snalti. Primarjet e thela, leta, fillon me hapë zemrën, fillon mu hapë që mi hapë vetëm për gjithë shka mandej, shka vjen me pozat, me flow, me pozat në vazhdem. Kështu që unë e praktikoj kresisht, masi që veç edhe punoj me fmi, e praktikoj ulljen kom kresht si fillem. Oke, a mi shti kom për fundi? A mi shti kom për fundi? Mune është qysh dosh, ndash mi qu pak ma naj, ndash qysh do, ose mi hap pak. Se praktiko një jogën mune një komën edhe qëto me su? Po, me ko, me praktik të vazhdushme, pa tjetër që kemi mundësi me bo egzibicionet të ndryshme, trupin a lejon. Oshtë e bukra që trupin a lejon, e mande oshtë krejtë sa ti e shtyn vetën, për me mri që aty ku danë. A, flasim njerë për sandet e para, për dobit, pse mu bu yoga, dhe që plët njerës, meditimin e barazojnë, kur përmendit yoga, me njerën mendojnë meditim, për yoga ka dhe aktivitete fizike, dhe më dhënë që janë këgja mandryshës se sa meditimi. Meditimi mundet me qenë veç një pjesë e praktikimit yogës, apo jo? Po. Dobit? Po. Yoga ka dobit pa fondshme, përveç që në animon me njoft vetë vetën, me qenë ma ofër vetë vetës mrena jashtë, në animon fleksibilitet, balancë, me qenë ma të mirë, ma doshën për vetën, që është kryesorja, po ma ndihë edhe për rethen. Meditimi, ajo ma ndihë shkon me faza, so ati pëdon me hi ma fail të vetja, gjithmon i lihët zgjidhja të persone, sa o ka edhe sa ka fuqi, sa donë, me hullumtu, unë thamë gjithmonë me hullumtu, se jo të gjithë kemi forcë me hullumtu ma shumë të vetë vetja. Trunin, me kontrolu trunin. Po, edhe gjendjen shpirtrore. Trunin, gjendjen shpirtrore. Oke. Gjithmonë. Edhe një pyti e kam, para se me e fillu, për këta që e shojnë jogën, shamu ka plët, besimtarë të fejve të ndryshme që e shojnë si diçka jo të mirë ose ka njëherë thojnë është si e shojnë si lloj religioni, po unë ka njëherë shojnë ma shumë si aktivitet fizik edhe njohje trupit që shë e thaë ti, dhe më thonë është ashtu, s'ka nevoj mu lidhë me ndër një besim të caktumë ose me diçka të tjilë. Asë një moment është si ushtrim fizik? është ushtrim fizik. Definitivisht është ushtrim fizik edhe nuk ka, unë për veti nuk e bëj asë një moment lidhjen me fen, nuk ka të bëj me fen, të marë parasysh që edhe fizioterapia, terapia është bazu shumë të ushtrimet e jogës, edhe ushtrimet, do më thonë, shërimi i trupit vjen prej ushtrimeve të jogës, kështu që është aktivitet fizik. Erë që sa kohë merësh me joga në mënyrë profesionale? Ka 4 vite që mirëm në mënyrë profesionale, po mas moshës 20 vjetë, unë jam sport, kom qenë sportiste si fmi. Mandej, mas moshës 20 vjetë kom fillu paka shumë me unjoftu me jogën, edhe
e kompoam angsin që e ka pas trupi jam si sportiste për zgjatje, zgjatje të muskujve. Kom qenë ma e ngurt në ushtrime, në zgjatje. E mandej kom fillu me certifikim, si fillim jom certifiku për triton, e mandej kom menu pse jo, pse na mës mi ushtru fmi ton që prej fminis me pas ma let mi me u zgjat, me u rrit muskujt në mënyrë të shëndetshme. Po, vesh nuk është vetëm ndryshimi konkret, meditimi, po ka plot sene të tjera. Po, plot sene të tjera. Hajde, apo na prezanton diçka sa, na demonstron? Okej, ma si që veç jemi triton, po kisha dashtë edhe jemi në televizion, ka shumë fëmijë me prind që me siguri na njeken. Kisha dosh pak me anis edhe në mënyrë pak ma fëmirore që pju drejtohemi edhe prindve, fëmive, ti dy fëmi i ki, kështu që me fëmijët e të nështë... Të të mëjti boni, të të mëjti boni, një unë kështu... Që vesh një eko. Vesh një eko. Okej, po fillojmë atëhere që ndrimi në drejt, i lirani durt, hapë një durt që të hapemi për gjithë shka të bukur që universi në rezervanë. Në bëllë një sytë, primarjet e leta, të thela. Pi musë qimë barkon shumë e frymë. Imaginoni na i balon, unë fmive ju thamë një balon, e ju mëshe një barkon shumë, mundoni me shti frymën sa ma thellë edhe sa ma letë. Gjithmonë kër marim frymën thellë edhe letë, letësia na banë që frymarja me shku në krejt pjesët me na mush barkon me oksigenë. Tu e mush barkun, i hapim kratë, i hapim zemrën. Falemderojmë vetë vetën që jemi këto, falemderojmë që jemi zgju, bukër. Edhe e menojmë një dëshirë, gjithmonë ja fillojmë me një dëshirë, me një qëllëm, shka do që dani për vetë vetën e juj, mu bo ma të mirë të vetë vetëja juj, me mridi shka ma shumë. Prapë frymarjet e leta thella. E në qatë moment që menojmë që e kemi vendosë dëshiren në zemrën tonë, nga dalë i bashkojmë durta për zemrës edhe i fërkojmë. I fërkojmë. Tu e mbledh dhe energjinë e krejtë trupit, ofër durve, ofër zemrës në njëjtën ku. Edhe afrojmë të ftyra, tu e masazhu ka pak ftyrën, edhe tu e ndoa energji në krej trupin tonë. Falim dejtë. Okej, po fillojmë pak, kur gjohemi në mëngjes, gjithmonë e kemi tendencë, mi që durt nalë, hajde pak i kapim, e kap dorën e djathë, edhe të rrhesh nga ona e majtë, ashtu. E kapim dorën e majtë, e të rrhesh nga ona e djathtë. Gjithmonë nuk harrojmë frymarjet e leta të thella. Edhe lirojmë durt poshtë. Super. Po fillojmë pak lëvizje të krave. Frymarjet e leta të thella. Lëvizje të krave, pi përgatisim mrapa. Hapim zemën, lëvizim mrapa kratë, dhe përgatisim shpinën për ditën edhe çdo gjë që na fret gjatë ditës. Si tritonet, që ashtu edhe fëmijët, hajde tash përpara. Po thonë këto është një rutinë e mëngjesit, bazike, po, e mëngjesit që për na përgatit trupen për ditën. Okej, hajde pak filirojmë frymën, edhe për të kuremi për mrapa, hajde. Për marim frymë. Apo mund është e të? Edhe për ngrejemi për para, hape zemrën, irza, merë frymë. Lirojmë frymën. Ashtu. Hajde, të kure shpinë. Ashtu, merë frymë, për para. Nice. Nga dalë,
i hapim durt anash, ndrejtim e ijet, trupin drejt, gjithmonë qafën drejt, bëdojmë zgjatë krahun e djaft, edhe me tërhek në anën e majt. Pa e zgjasim që të piesën e brinjeve, ndjeni zgjatja. Marim frym, e lirojm fryman. Prap, marim frym. Diku i doket, nashta, e pa kuptim të kurcekët që ka qënë frymarja, po ka dojle, shojm fryman, marim frym. Na nga njerë kemi tendencë me haru me marë frym thell. Ma frymarit kemi shumë të shkurta. Se këta? Po. Edhe për qëtë arsye, shumicën e gjatë jogës. Fokusi është të frymarja. Po, se që ajo në animon me gjdo ushtrim me u bo si duhet edhe me punu gjithë shka mrena në mënyrën e duhur. Na mui me vazhdo edhe me ushtrim e tjera. Po, kjo është ma shumë, është fokusim, du më thonë, në mendi trupin, gjdo cep trupit, mendi taman qysh funksionan edhe me pa trupin si një mjet, si du mështë edhe trunin. Po. Shme mui, du më thonë, edhe gjatë ditës më konë shumë ai qetë edhe më konë ma i fokusum, ma i balansum, me mujt ma letë mu përbal me ditën, për arsye se ti në mëngjes veç pëjete vetja jote, për përgatitësh me frymarje, me lëvizje. Edhe njëtën ku truni, përderi sa nuk e lenë truni në mëngjes me të shku me i bot 300.000 plane anejknej, jetë vetja, jep ku vetës, forcohësh, për me qenë mandej që ato 30.000 punë që mundet mi posë gjatë ditës, mi kry pak ma letë, mi përbalu ma letë. Mi përbalu ma letë, që ashtu do më thonë që edhe kur të vjenë diçka shumë stresuse, qëtësosh edhe nalësh, me nënë të amën të njërë. E gjithmonë, kur je si fmi, kur i mësojnë qëto teknikat e frymarjes, që është shumë rëndësi, mandej edhe në shkollë, stresi shkollës, i një manë që mu nalë, me marrë me qëtësi se se rëndo situatë. Po. Se edhim që fëmijët mundër me qenë pak ma temperament agresiv, ma impulsiv në situatë. Akështë që a ju ndiman kjo me u qëtësu edhe vetë, edhe me di që shme reagu ndaj situatave. Ngarkesa e shkollës që edhim janë shumë të ngarku me detyra në ditë sotet fëmijët, ma ndej koha e tepërt në social media, në teknologi, edhe pse prindi mundohet nashta shumë aty mi anallë kohën për menejt në për telefona, iPad-a e tjerë, televizion, i një manë, pak të një 30-40 minuta, ose në mëngjez, ose në mramje, pa marë parasysh, me unallë të vetja, e me bo disa ushtrime, me zgjatë muskujt, me marë frymë, që kjo është, veç me marë frymë thellë, më mësu prej fëmi me marë frymë thellë. Nuk di me marë frymë, është po që kemi problem me marë frymë, që unë që aty e nisi, po, është e frymarja. E mandej a nisë edhe të trupi, mendja, e mandej kur rritën pak ma shumë, pse jo edhe të shpirti, me ushu, me... Sa ma shumë që mui me ushqy, është ma mirë, po kër jam fëmije dhe si shtyjim qaqë shumë të ajo pjesa shpirtrore, sa ma shumë i shtyjim të pjesa fizike, mendore, frymarja parë. A hynë këto ka rëndësit madhe në yoga, dhe më thonë edhe puna ushqimit, dhe më thonë se këm pa që... Po, esenciale dhe ushqime. Po, trenerët e jogës e theksojnë shumë edhe instruktorët. Normalisht ka njerë edhe ngjyrat e veshjes, edhe... Lidhen me qakrat, po. Me qakrat, edhe pastaj ushqimin, nuk konsumojnë, për shamu, shumë shpesht nuk konsumojnë isha që s'konsumojnë kafe, s'konsumojnë sheqerna, konsumojnë duhan, gjitha këto. Nuk preferohet gjithë shka nuk është e shëndetshme, përveç që është një... ka dieta të ndrë, jo dieta, thjesht është një kontrol, një rutin ushqimore që me ditë
me shka po ushqehëm. Pem perimet e shumë gjyrshme, gjithmonë janë të mirë se ardhura. Para jogës 2 deri në 3 orë nuk preferohet me ushqy. Shtu që preferohet me qenë lukthi i zbrast, sidom edhe pa ujë. Do më thonë deri 1 orë edhe pa ujë. Do më thonë, se janë do ushtrime ka qatë fështira, do më thonë, me mështimori intenzive që mundën me pasë edhe... Mëndej, po. Që kjo ushtrimi i mëngjesit, do më thonë, mi aftonë që ka është për fillestar, do më thonë, qëto që i bënëm në fillim, do më thonë, me pasë një... Shpak, bënëm. Pasë një metë, do më thonë, një shtroj. Unë e thamë, së është me rëndësi ashtë meti, se na jetojmë në përshpi shqiptare, kemi të piha, kremi. Që të është problemë, së në na jasë metë, me rëndësi është veç ti me marë trupin tonë, edhe mullë, qëto me thonë... Me pasë tesha, do më thonë, komode, matë gjona, me pasë një tepi, po është një shtoj, që me bu një rikapitulim. Nëse jenë atyrë, unë e preferoj edhe pa tepi, kom pasë raste me grupe të mdoja të fëmijëve, që nështë është dalë grupi, ma shumë sa që e kemi imaginu ka pasë fëmijë, kështu që lirisht i kom shty edhe vetë, kom praktiku pashtroj. Më bari është shumë, bari është troja ma bukër që Zotin a ka... Nga ka falë, nga ka kryu, kështu që mu imi përdore edhe bari natyrën. E nëse emi në shpi, po një shtroj. Sa është të vështirë si fillestar nëse nuk i bashkosh një grupe, zojmë të erza, me mësu vetë në shpi, me praktiku pjesën e jogave? Ajo më varët për karakterit, për tipit sa donë mi shti vetën, personi gjithmonë, ka persona që janë matë vendost e interneti ka pa fund tutoriale që të tregojnë detajisht qysh me bo kretë lojet e jogës, kështu që gjithmonë më varët prej personit, ama preferohet në grupë, pra arsye se energia është ma e madhe, fokusi është ma maj madhë edhe je qatë, nuk mundet naj e-mail ose naj detyr ose naj gjatë tjetër me dekoncentru se na kemi tendenc vetë kur jemi me vetën tonë, me thonë, hajt bona 10 minuta, okej është, përshkoj përboj në isan tjetër. E kur jemi me grup, e ki kohën e caktune sabë. Sa është koha e preferu shumë me bo yoga brenda ditës? Apo varët prej? Me fmi bëj 45 minuta, klasat i kam. Po, pra arsye se fëmijët shedim janë pak ma dhest, edhe është pak ma fështir me i majt me një vend. Po, gjithësësi unë kam fillu kësha dosht me cikë që ka pas interesim edhe për fëmi me prind, unë praktikoj me fëmi prej moshës gjasht e nalt. E moshës gjasht e posht, kom fillu me yoga me fëmi me prind. Pra arsye se fëmi kanë tendencë, pra për thomë, këta ma të vëgjën se 6 vjetë, me qenë shumë aktiv, me prindin janë aty, pak ma qetë edhe ma ndej kryot litëshmëria me prindin, përveç ushtrimeve, gjithë shka që përfiton, është ma ndej edhe një litëshmëri ma e madhe që kryot me prindit e fëmijës. E kam vrejta, a raportojmë prind, dhe më thonë, mas praktikimit jogës për i fëmijëve, ndryshimet e ta? Po, po. Unë kam, gjithmonë kam falemderime pa fund, ka ndodhë veç me një klasë, veç me një herë që vijen, është edhe që ajo, është veç me një herë, vrejët mija se ka fëmi që kanë tendencë shumë me nejtë në për telefona, edhe gjatë kohës sa janë në qatë klasë, ata janë qatë. Edhe më ndejë normal që prindi lupturohet, kreshem fëmin, o zëtë, s'pë muna me besu që fëmija jam, është ka të njekë, nuk për dipë qysh për të njekë. Po, kjo është energjia që përcelët, edhe grupi, edhe gjithë shka tjetër, lidhët. Êshtë kjo, mas vëshherës të parë, dëpëdhën, masë që i bënë, dëpëdhën, edhe unë e kom vrejtë, e kini ndjenë, ki tjetër, ka njerë do këtë që je maj letë në kom tua, edhe mas meditimit, edhe mas seansave të jogës, dëpëdhën, je maj letë do këtë që qëtojnë anglisht... E hek një barë për vetës. Po, e ki një farë, po, shep e hek një barë për vetës edhe do këtë që pak si dyshysh si pezull e të nëjë të ecë, të më thonë që si nëjërë. Po. Më thonë, anglisht që thonë një have a spring on your step, se, më thonë, të mënë
pak si gjysmë fluturimin, dhe në kise një ndjenë shumë, shumë të mirë me, me vetë betën, masi fokusohesh këtë shisat e tua, ndjenjat e shisave, se ka një nuk merem veç me trunin, po jo me, me trupin që atë shumë, se një trupin shumë. Po, meditimi ta, ta një mënë që ato, që në përmjet trup, trunit, me hite, trupit, e shqisat e tuja, e me, me një pak, me një vetën ma thellë. Po, po unë gjithmonë prapë për këthena të fëmit, se ambëlsira jam e unë fëmit, e vrej qëndrimen. Kur kam fillu, në fillim, është tendenca me qenë shumë matë kruson, e me kalimin e kohës, kam fëmi për kohë gjatë që praktikojmë bashkë, ka fillu, është fëmija ma i qetë, ma i letë e kratë, nuk ka sforcim. Se edhe në ushtrime është sforcimi i krave gjatë pozave që i bojen, pa vedije gjithçka edhe të fëmija gjithçka vjen qëto, të krat. Edhe forcohet, po. Me ushtrimet e jogës gjithmonë lirohësh, pa vedije lirohësh, e hek qatë barën. Për mes frimarjes edhe ushtimit. Po, frimarjes edhe pozave të ndryshme. Unë si herë të parë ki trupin për ndje, që shëse kom ndje, po më do këtë këgja mëte. Kom të apë të dami. Pak problem, një dy heri kom tru dhe risa një ko një të folë. Po zitën. Ishe mura atu. Po, vynë një koa, po dhe risa të mësomi me qëndrumit këm kryqë. Po, vynë një koa, po gjithmonë unë e ceke sa je i fort, sa donë me mri të qaja mishty trupin tënë. E nëse ti punon me mendjen edhe me trupin në të njëjtën kohë, shumë ma letë, është kua ma shkurt. Ma nëse e manë vetën edhe i thu, os, së pëmuna bre, qëto dishkas, diqëto së pëmuna, po përni qëto. Po hajtë bre le që atë njëne, po rri drejt, merë frym, fokusohet e frymarja. Edhe le, trupin a e bon vetë vendin e vetë, me ko bod vetë vendin, vetë hapët, vetë zgjatët. Edhe vetë fillojmë me najtë pak ma drejtë. Problemin kryesor do më thonë që edhe gjatë meditimit edhe gjatë jogës është të më thonë qysh me najtë, do më thonë mi që kratë pak ma mrapa edhe me najtë pak ma drejtë. Pa i sforcu, veç të thjesht drejtë edhe të poshtë, largë veshve. A do këtë lodhje, gjithë mune kemi atë ndjenin që dojmë në që shto. A në fakt jemi të e lodhë vetën që shto. Ma shumë, do më thonë se do muskë i punojnë ma shumë se tjertë. Po. Do më thonë kurse ke për fëmi? Po, kurse për fëmi prej moshës 6 e naltë edhe prej moshës 6 e poshtë me fëmi bashkë me prendër. Ka interesem? Po, ka interesem. Na jemi tri në këtë sport, shtu që halua nuk është i knaqë shumë interesimi, po tu bazu sa tri jemi në këtë sport, prapë kemi shpresë si shqiptarë që jemi, gjithmonë kemi shpresë, masi që veç ja ka njës pak mu vrejt ajo dëshira dhe vedisime, është... Muj me gënyu nëse s'kom thonë, vaja, bre, diqysh një ugaqë, mendja, trupi, edhe po besej që pletë si kurun që kam pasë që atë menime dhe qëta është gjatë kohës ta e nga kanë ndjek e kanë thonë që janë të bubre këta, jenë ullja të kishe me ushtrima, ma për një me kretë një ndjenjë tjetër. Mendja, trupi, shpirti, mendja tjetër ka, trupi tjetër ka, shpirti tjetër ka, o ku jemi? Abden yoga na mundëson që qëto triat mi bashku bashk, me një vend, edhe me mujt me qenë ma produktiv. Të pak të më për qaq minuta sa je në të praktiku. E kure praktikon, gjdo dit ka pak minuta, ma ndej bohët një minutaje madhe dhe ma ndej ti e ki një përdit shmëni. Yoga është stil jetese, kështu që nëse veç e shtym vetën mi bo pak nga pak, gjdo dit pak nga pak, ma ndej të kryot një rutin. Edhe kryot një jetë shëndetshme, lidhët. Ti sa shpesh praktikon yoga? Unë më njëz. Në mëngjez, i thom, shpesh keshi me rethin tam, thom, adin, si
mașinerit që ka nevoj për pak vaj, mi qita aty për mes me të bo kërkërk. Jejt edhe unë. Në mëngjaz, gjithsesi pak zgjatje, po gjithsesi edhe mazdita. Po gjatë kohës dëbjan edhe kur i ki grupet e klasave me fëmijë dhe me të rritur dëbjan një të nko mi bo dhe ti prap. Po, po gjithmonë kur e ban e ki pak fokusin të tjertë edhe nuk e ki 100% të vetja. Si në qëtësi se ti të nko një të komuniku me... Po, e ato gjithmonë e marë pak, është edhe ajo ushtrim për mu, kur e jap vetë vetëm për të tjertë, po gjithmonë është... Koha kërja kushtaj vetë vetës, pa tjetër, që kam nevoj. Pyetjen e bora se plot njerëz mundën më thonë që jo nuk kemi kohë, dita shumë aktive, krejt këto, po ndoshta veç me marrë ata me këqyrë sa kohë kalojnë, për shembull, ty shiku video në Instagram, po, YouTube, në TikTok. Një prej studiusve të mendimit pozitiv e ka cek që nëse s'ki kohë me bo 30 minuta, atëherë e bënë një orë. Bënë një orë se e kimi gjithë, gjithësysh. E gjenë kohën, është prioritetit cilin t'ja e bëvetës. Së të mësë dobit që mundë mi pas, dhe më dhënë që musliru që stash për shamu dhe vrejta dhe vrejtë shumë shpesh gjatë ditës, për shamu që nofëllën e kemi shumë që të rëngume, edhe kom diskutu edhe me dënjës tjerë, dhe më dhënë që gjithmojnë e nëzojmë vetën ty, ty i shtërëngu dhëmët, pa vedije, ty i shtërëngu dhëmët e ty e marit, në fëllën shtërëngu me dhe joga mundet me ndibun këtë sanë. Shumë, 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 shumë. Se kur je në përmjet guide, kur u dhiqësh, mësusi ka tendencë me të foljë, edhe kur ty të foljë ta kujtanë që lira ho, lira e në fëllën, lira e kratë, lira e ftyrën, lira e sytë, kërën pa të thonë për e të parë lira e veshtë, mësusja e me, pa ta kërështë që është lirohën veshtë, atin ishë pak e pak kuptim, po gjithë të si lirohën edhe veshtë, kur ti e lirohën mendjen, lirohësh poshtë, e lirohën krejtë trupen, edhe krejtë muskujtë të relaksohën. Mandej, vjen edhe dejtë e qetësimi i muskëve ma të thellë. Po veç para më ndojnë i qëtash shiku sigurisht edhe disa për juve sigurisht të keni ashtu nofëllën e shtërëngume, veç kur i thunë i vetës shtliroje nofëllën, veç në ndjeni shumë shumë ma mirë edhe në përgjithësi edhe yoga qëta e bënë më gati me krejt pjesë të trupit. Po. Më ndëmë thonë i hek të ndosjet. Po. E shtiran. E shtiran trupen, je... Edhe më ndejmë varet në fazën ku je, nëse ki fuqimi thonë vetë vetës, ajo është një benefit shumë i madhë, kështu që nëse veç mujen gjithë me folë me vetën, është ma letë për me mri që aty ku do në të shliru. Të më përvrej të nkonë në shtatë që apër shamun gjithmonë presjana, dhe nëse e vërin të nkonë që sigurisht që ndodhë dhe gjatë natës, edhe pse gjatë natës e dimë, dhe që ka ndodhë për gjatë natës të nkonë të ishtë ngu dhëmët dhe indizhojmë ka njerë tjerët ose fëmijë që bojnë kërës me dhëmët se që ajë stresi ditës i manifestohet ishtë ngem gjatë natës. Që e ki fillu të mas pari? Dhe prej ku i ki marë mësimet e para për më bohë edhe instruktore vetë? Drejtën me të tregu, unë e në Kroaci kom fillu me meditim. Meditime natyrë, kur kom marrë dhe në Kosovë, ma ndej para 6 vjetë, kom fillu me bo me shoqa. Kemi fillu qështu me dalë natyrë, me bo yoga, po ka qenë gjithë shka pak ma superficial. Superfatsore. Deri sa kom fillu, ma ndej mu interesu pak ma shumë, me ledzu pak ma shumë, edhe meditimi më ka bo me kuptu që kom nevoj gjithqysh me hi ma fel, edhe në përmjet pozave. Dashuria jam e janë dy stile, është ashtanga edhe jenë. I kom dy stilet preferume që janë krejt kunder njënat, përmëndo jo kunder, po janë stile shumë të ndryshme njënat tjetër, së është shumë intenziv ashtanga, edhe jenë është intenziv, po në pozita të njejta. Është pak ma meditative, është një dishkash që më flenë, unë për veti e praktikoj ma shumë, edhe më ka lidhë vetë, më ka marë, të e po
sa benefitin e kom përjetu në trup temen, sa shumë mirë më ka bonë për stazat jetës që kom pas nevoj, s'kom dit ka, ka qenë angthi, ka qenë edhe të tjertë, mandeje kom pas shumë që sa ka ndiku në trajtimin e presioneve të ndryshme, ka qenë domosdoshme. Vjen një kohë që ti e shën mandej domosdoshme për mi bo stil tjetës. Po dhe... Ku mundëm me të kontaktu? Erës yoga? Erës yoga, po. Unë praktikoj në Yoga Home. Yoga Home? Yoga Home, po. Bashkunoj me Yoga Home, aty i majmë klasat. Ka që thonë, po menej shumë e rëndësishme kur je bashkë me dikë tjetër, qoftë edhe veç me një shoqe, se duket që është një energji tjetër. Vetë, po besoj që pa u kon një kohë ma e gjatë, nuk duket që ka efekt. Se po besoj që me pas provu në vetë të shpia, kështë a thonë lesës, si jam për yoga. Po ndryshe kur të ndjej që ta bashkë me juve këtu në studio. Po, për ata që e njën vetën, që janë askne asane, është mirë mi gjujt vetën. Shko me një klasë, kemi sa dushë yoga mësuse në Kosovë, në Prishtinë, edhe mund është me shku veç mi provu. Edhe prap të prindrit e kisha cekë, na në Yoga Home majmë klasa që ceka edhe me prindrit dhe me fmi, orët e para i kanë papagez, mujnë mi pru fmit, vetëm mi pa qëfar qysh është fmija sa për lidhët, gjithmonë i apim pak hapsir, le ta shohen, gjithë shka, vjen me ko, e mandej me kalimin e ko, si shohen... E nisim për fmit, ani vine dhe prind vetë, pasër orit. Lidhët lidhët edhe në familje mandej, se unë kam pas fmit që ja ka njës vetë, e mandej ka fillu me bo me mamin, me tezën, edhe është bo, ka kam fillu se shkon fëmija në shpe dhe e bona qëta, e bona qëta, e është edhe kundër ta kur prindi, është ajo esenciali nëse prindi veç bërë në ka fatin me qenë ma ofër, me jogën e shtynë edhe të fëmija. është anasjaltas. Shumë, falimderit e shumë, për këtë këto informatë.